Unë e besojnë Zotin, besojnë kombin tim, të tjera të pak më bajnë për shtypje. Partia Demokratike e Kosovës do tjetë opozit, do tjemi konsistent në qëndrimet në mbrojtjen e interesat qytetarëve. Kosova duhet me jetës për para, nuk kemi luks duanome edhe presim një seriositet që institucionet të kryojnë sa ma shpejti.